Nga rresht shtëpia, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha synon të mobilizojë të gjitha strukturat për muajt e mbetur para zgjedhjeve të vitit 2025, duke u kërkuar më shumë angazhim publik në përballjen me kundështarin. Debati me socialistët duhet planuar, udhëzon Berisha në një mesazh dërguar strukturave drejtuese dhe deputetëve, teksa fton të vetët të refuzojnë përballjen me ata që konsideron opozitar të opozitës. Si parim nuk shmanget asnjë debat me socialistët, nuk zhvillohet asnjë debat me opozitarët opozitës. Mos haroni se dirama dhe mediat e kontroluar e preti, kërkojnë të zëvëndësoj në debatet deputetet dhe ministra socialiste diskredituar dhe më katar deri në vesh, me opozitarët të opozitës, kryetar pa parti, pra të zhvendosin debatin midis disë opozitës dhe kalp opozitës. Ndaj dhe një herë cili do që t'ju ftoj në debate me gazetar analisa po përfajsuës të pësës, nuk duhet të refuzohet. Në asnjë debat me figura kalpe dhe individ të marrë pen nga regjimi për krimit e tyre, nuk duhet të marrë pjesë. Kreu i Partisë Demokratike këshillon të gjitha strukturat se duhet të jenë më shumë aktive edhe në mediat sociale për të komunikuar direkt me qytetarët